teksa automjete të shumta janë totalisht të bllokuara. Kjo për shkakun se banorët janë për herë të dytë në këtë protestë duke paktën të disatën herë ndjes duke bllokuar këtë segment rrugor me argumentin se i është mohuar një drejt kushtetuese mjaft e rëndësishme, kjo për shkakun se hyrje daljet në rrugat nacionale është një drejt e shumë personave, banorëve të zonave të ndryshme dhe këta banorë pra të Krujës, Fushkrujës, të cilët pra jetojnë në këto zona dhe fshatrave përreth, ndihen të cënuar dhe deklarojnë se ligji është shkelur për ta duke u mohuar të drejtën e përdorimit të rrugës sikundër edhe për qytetarët e tjerë. Në fakt unë këtu kam zotin Klevis Balliu, koordinatori i Partisë Demokratike për Tiranën. Zoti Balliu, protesta e radhës e organizuar nga këta banorë, ju jeni përsëri në mbështetje. Nëse mund të ripërsërisim edhe një herë kërkesat dhe a do të vazhdoni ta mbështesni këtë protestë dhe të kërkesat e këtyre banorëve? Mendoj që është gjëja më minimale të mbështesësh ka banorë. Sot, në anë të ndihmën të disa pikërisht për këtyre banorëve, kemi sjellur këtu projektin për cilën ka fituar koncesionari. Koncesionari ka fituar një projekt X. Ta banorë kërkojnë që ai projekt që është fituar të zbatohet. Në rastin konkret nuk po ndodh kjo. Koncesionari me urdhër të Ballukut po vën në funksion një projekt që nuk ekziston. Pse? Nuk ekziston sepse në projektin që këta kanë fituar koncesionin i ka daljet këtu në këtë zonë, që është pikërisht ajo që kërkojnë banorët. Banorët nuk kërkojnë as përballjen politike apo gjë tjetër. Kërkojnë këtë dalje. Nëse bëhet kjo dalje, kjo protestë mbyllet. Pse nuk bëhet dalja? Dalja nuk bëhet për përfitime monetare. Se nuk ka asnjë arsye tjetër logjike dhe u jap një provë. Nëse ka pasur tre dalje kjo rrugë, tani këto tre dalje janë mbyllur. Pse nuk ka ndryshuar çmimi i koncesionarit, por ka ndryshuar projekti? Pse nuk ka ndryshuar investimi për 237 milion eurosh, po ka ndryshuar projekti? Në qoftë se ti do bësh 2 ura, çmimi është 2 euro. Në qoftë se do bësh 1, nuk është prap 2 euro. Pra, fakti që këta kanë devijuar, kanë ndryshuar projektin, pa takuar banorët, pa bërë studimin e fizibilitetit, pa folur me qytetarët e zonës, pa marrë parasysh ekonominë e zonës, tu në këtë zonë janë bizneset, janë shtëpia, ka pa fund, është qytet. Si mund ta izolosh qytetin nga rruga, nga dalja? Dhe që është më e rëndësishme, në të gjithë rregullat dhe ligjet të botës, nuk bëhen investime në rrugë të tilla me pagesë, në qoftë se nuk e garantuar rrugën dytësore. Po, ka rrugë me pagesë në gjithë botën, po ka rrugë dytësore. Në rastin konkret ti nuk i jep mundësin qytetarve që të dalin në rrugë dytësore. Tabela ku është vendosur tarifa, është një tabela aty dhe thotë nga ky moment ju hyni me pagesë. Po ku e kam unë opsionin për dalur nga kjo rrugë? Pse duhet të detyrohem unë të paguaj për diçka që s'dua ta paguaj? Sepse ne paguajmë taksën e rrugës, të nafta. Pa ne rrugët duhet i kemi. Në qoftë se duam një rrugë më të shtrenjtë, më të shpejtë, më të shkurtër, atëherë duhet të paguash. Është normale. Ndodh në çdo vend botës, nuk kemi kundër kësaj. Këta banorë të paktën nuk janë kundër kësaj çështje. Pra banorët nuk janë kundër projektit, nuk janë kundër rrugës, përkundrazi, këta duan pikërisht atë projekt. Po jo projektin që ka ndryshuar Balluku. Balluku i ka ndryshuar projektin që të fusi parat në xhep. Balluku tani në vend viti përgjigjet qytetarëve u sjell ta. Ç'pun kanë këta? Këta janë as arrëshëja, këta sfitojnë as i lek këtu. Përkundrazi këta kanë hallet e veta. Pse duhet përplaset policia me banorët që të fitojë lek Balluku? Unë s'e kuptoj këtë. Për çfarë arsye duan këta policë këtu? Banorët kanë njoftuar për protestën. Tani nëse këta i duan me forcë, dakor, e kanë provu dhe regjime tjera me forcë me popullën dhe kanë marrë atë që i meritojnë. Dhe këtyre po vjen dita të marrin atë që i meritojnë. Në fakt, ina në që...